Mjekët dhe infermierët luftojnë për të shpëtuar jetë. Ndërkohë një betejë tjetër po zhvillohet në Kongres, me debatin se kush duhet të ndihmohet me fonde shtesë, pasi paketa stimuluese për biznesin e vogël u shpenzua. Republikanët duan që fondet të përdoren vetëm për të mbështetur biznesin e vogël. Demokratët, përfshirë kryetaren e dhomës përfaqësuese Nancy Pelosi, duan që fondet të ndihmojnë një spektër më të gjerë amerikanësh në nevojë. We have an opportunity. Jemi përballë një shansi dhe një nevojë urgjente për të ndihmuar spitalet, mësuesit, zjarrfiksit dhe të tjerët në këtë moment. Ndërkohë që bizneset e vogla, të cilat nuk përfituan nga raundi i parë i paketës stimuluese, presin në ankth, ligjvënësit po negociojnë me Departamentin e Thesarit për një plan të ri. We're continuing to negotiate with the Vazhdojmë të negociojmë me demokratët që t'u sigurojmë bizneseve dhe punonjësve në të gjithë vendin kujdesin që u nevojitet. Mendoj se jemi pranë një marrëveshje. Ky debat politik zhvillohet në një kohë kur bizneset dhe udhëheqësit qeveritar duan me do e mos të rihapin ekonominë amerikane. Shumë demokrat, kritik të hapave që kanë marrë deri tani shtëpia e bardhë, thonë se nevojitet një praktik më e centralizuar testimi në të gjithë vendin para se të rikthehet aktiviteti normal. The key that opens the door. Çelësi që hap portën e ekonomisë është testimi, testimi, testimi. Deri tani nuk kemi vepruar si duhet. Presidenti nuk ka ndjekur metodën e duhur për testime, trajtim, identifikimin e personave të ekspozuar dhe karantinë. Shtëpia e bardhë është përqendruar tek testimet në zona me përqendrim të lartë rastesh. Koordinatorja e grupit punës së shtëpisë së bardhë kundër koronavirusit, doktoresh Deborah Burks, thotë se është më e logjikshme që të ndiqet një metodologji strategjike ndaj testimit. None of our tests that we use in Asnjë nga testet që përdoren në mjekësi nuk arrin të diagnostikojë 100% të personave që janë të infektuar dhe të tregojnë 100% të atyre që janë negativ. Nëse përdoren në shtete ku deri tani nuk ka pasur përhapje të madhe të smundjes, do të marrësh rezultate falso, si pozitive, ashtu edhe negative gjatë analizave. Disa guvernatorë, si demokrata, ashtu edhe republikan, po kërkojnë më shumë teste. Mendoj se nëse i kërkojnë, duhet t'u japim, duhet t'i gjejmë testet dhe të ndihmojmë. Besoj, nuk e keni harruar atë guvernatorin që donte ta kishte plotësisht nën kontroll procesin e rihapjes në një grup shtetesh, por tani këta guvernator kërkojnë nga ne, nga qeveria federale, që të bëjmë testime. Shtëpia e Bardhë po punon për të prodhuar paketa testimi përmes një partneriteti mes sektorit shtetëror dhe atij privat, tha doktoresh Burks. We have a team calling every single laboratory that has all these platforms. Një ekip i myni po kontakton çdo laborator në Shtetet e Bashkuara që ka platforma të kësaj natyre. Ka mbi 300 laboratore, po i kontaktojmë që të punojnë me shtetet dhe autoritetet lokale për të garantuar se kanë të gjitha elementet e nevojshëm për të prodhuar numrin e duhur të testeve. Këto përpjekje janë pjesë e analizës së hetshme që po i bëjnë situatës udhëheqës federale shtetëror për të identifikuar momentin dhe mënyrën e duhur për rihapjen e vendit pa acaruar përhapjen e epidemisë.